Po harxhoj unë, mora, harxhoj. Sa le ke drejtën, ha se ke pjellë ropshe. Pagova atë të shtëpia shoku, donte 350 ajo. Qa, ajo, tash që do të paguaj? Shkova dhe Lekë bleva lekë dhe- biletës, e lekë hotelit, ha? Edhe me hongër don. E pjellën e robë vetur se pa ta qirë, çon nga tavolina se qiva rap, rap qime se që është miu kam qirë gjinisë femerore. Erdha, erdha për të hëngër bukë. Ikse të kam qirë, në pjesë, kam audiencë, kam nevojë për ty. Ikse që ja kam qirë dhe asaj mes, 500 euro bilet, 300 euro gjova, këtu 800 euro. Ikse mu ka qi nona, a do më fujt nona për të qap buka që në Shqipëri. Kurva se më keni morë më qaf, kam 23 vjetë, s'kam ndru i bufe, u kam qirë. Sa gjove dje Do rri do i qirë, do bom, do bolitëm, do shqipjo, do bot karin kaps. A gjova më mi 180 euro është pishmon, tu aqime pishman. Qia motrën, për kombinoshe 180 euro që mu shkef të kari. I ka se mu ka qi nona, du të kërku gifte si legen. Të shku të bënë i punë e herë kur në del, në i natë, në radhë në një. Tash i që do tash i zgjidhe, tash i do lekë bilet apo lekë hotelit? Njësoj e kjesë, 100 euro për bilet, hajde të jap bari, ka jap edhe bilet edhe hotelit, pjedh ropshes. 100 euro bilet, 100 euro hotel. A të jap apo jo? Të them do pagosh hotelin, a lëra hati, kam pagu vetë tjera të. A ishte lagi hoteli 90 euro? Jo. Sa lirë pas? Minuta. E, kam Se mor mirë. A të jap si gjinaf pjedh ropshe. E ka zemrën e mirë me ropshe, vetëm sa është pak pjedh ropshe femën. A kupton është budallaqe, për kokë familjes, është i qi budallaqe, është ka probleme, a kupton nga ana mendore. Nuk kupton shumë nga jeta, me rob shtëpi, ka 20 sa vjet në Angli, i thu për në gjë ma para marrë vesh se ka bërë burg, 12 vjet se sa kjo. Ose ka, edhe zemrën nuk e ka të keqe, mi thon për shembull, a kupton apo vjen me merkari në gojë, vjen ta merr. Sherë, qare. A u kisha pjellë. Kështu s'nimon me legi rëpqime kështu. Të shtyna. Kështu s'nimon. Pjellë motë që kam vujtur më i motrëqime herës tjetër në Barcelonë, s'ma merrshe në shtëpinë, kishe lek në bankë me ta qifsha rëp në pjellë. Na lëra Kujtoj hati. se ta kam harru. Kujtoj se ta kam harru se ngelesha unë për pak lek s'merrsha ato shtëpinë. Kujtoj se ta kam Ore, harru. të tash, vecën, karë, dhe si do ta harrosh ti atë? Ati mori tjetri lekët, ty aty të vinte i Lena ma i pjellë rëp se se gjeta shtëpinë. 2000 ca euro, më doshin 1000 ca s'ma jepshe rëpqime. Si futshe lekët pjellë motrën më le mu, si vari kash të net nëpër hotele. Je motrë qime mëj. Po hajde vari kash të fus dhe i qime ty se me kam për hatret karit që të bëj. Për hatret të dashnisë. Se më eksitohen ndjenjat e karit, po ta tregoj ty kisha një tjetër. Sha pjellë, janë gjani çik i bukur shok. Me këtë veshjen ekstravagante. Të tregon si Sa e mirë është zysha. Ja më trego se i kam si blu. Si djeshil. Sa ka shku krauja shifsha motrën kjo të bëj egër. Është të qia çdo ditë çka të kap shumë rap. Të tërhek forcë shumë se kam takat qia rëp. Apo stërvitje. Kam ca kokra shumë, janë ca Jo, jo, mjalta. mos merr asnjë gjë, mos merr. Mjalta se më qotë kari. Po kara se kam qi mrëmë, të mrije kari dru. Se të më qotë kari direkt. A do hongën e gjë pjedh ropshe? Nuk kam vajtë. Mos të raf mbark. Po ja, se po ja qira, më se kem bo magji mu, se e di unë. Ta që të më dhi me kokë, statike kjo. Qa buda. A se bëj shaka me të hongë shaza. Jo, shaka, shaka gjysë e vërtet. A dhe të hongë shabirën e pjedhit. Ah, Qa ke bravo? Jo, më jo. E je gati për kas. Ta bëj të ngel pastaj. Do ma marrësh në gojë mirë, do ma pështysh karin sikur e pështy vet. E pështysh ujt. Zora, se nuk pështy unë qarot kari. Vetëm atë s'bëj. Ma pështysh karin. Kari, jo, E unë kupton, edhe s'bëj ke atë. ke parasysh, e ke karin këtë dorë, do ma fërkosh kokën e karit, kështu se më eksitohet. Mirë, me fal, ta kam sjell vaj me vete. Se ke marrë vaj, a? Ai vaj eksitues. Mos merr ato qira se do ta qirë në pjellë. Qarot kari. A e ke Bëj marrë atë që dua unë këtë Po radhë. me ner familjes ke shanse. Pa Valla. që qirë të mi atëherë do ta bësh ti atë. Ti të ma bësh mua të magjit më shlosh mrena mu po unë të qirë Nuk është magji më rot kari si mendon. Pa jo, me harroj atë punë ti Ti me do ta provosh pjellë aty. modël, që bën e fi Do ta komplet, provosh. i fi gjithë dritat e hotelit, dhomës, edhe veç qira në gjithë dhomën, Po. a kupton? Po. Edhe ve një lloj qirë që shlo tym. Ai pjellë modë, shlo i lloj tymi, edhe me bë Është masazh. aroma, është aroma trëndafilit, rot kari, ha. Pa qa arom, ka arom, arom magjie. Do më ma futi mu. kari, nuk Se është ka magji. se kam jam rrit në burg, mos kuptoj nga jeta. Nuk është more çaj. Po qa nuk është. Pa magjirë me nerva, po kur qirë të mi atëherë do ma bësh ti mua atë. Nuk është Ti e shoh me bë me fut kishin mbyll pa mendje me nerv familje do të qirë. Kam për të rrallë. Për kokë familjes, si je pjellë robshe. Se po e futi ti e besojnë këto pastaj se po be ti kështu e ke parasysh, unë s'bëj dot be se s'ma ke fut. E ke parasysh? Sa i miqë. Do ma kërkoj vetë një ditë. Ça? Me fut gishtin byth? Ma kërkosh Të shkar dhe rob, pjellë mos më pas do të qi byth sot, a ke të bythën e E ke, ka dalë bytha dhe do ta bëj, do ta fus me zor karin. Apo se kam kokën e karit si shqep, si shkop, si shkop bejsboll e koka karit tim. Çka ta rrejnë ndjenjat. Që ja rob dhe kar ora një e ca njerëz që kari pjellje degjeneron komplet të rrusit toksor. Që jep dhe ishim në Shqipëri në kare. Shkardheja rob pjell një korvar një kurv. E degjeneron vendin. E kar se ka kalamajt veçil e eksitohet pjelli. Ka vajza të vogla i del lang për pjelli. A mos ma kanë pa dhe karin, që jep sa ka karin. Po me në ardha shi shteti të përqesim publike. Po pse më çfarë po bëjmë ne që s'po bëjnë këta të tjerët? Zirë pasaportën se qiva rrë e em british se qiva rracën partit me të madhe. I calling police thuj. Kara se mu s'më pjerdh njëri mu thot ti esi se na ke qa karin thot. A ko mos pas ke nga Spanja? Atë çoj saj të Regina qa pjedhi Po që. ti që kur erdhe këtu shikoj si fillon na u ul njerëzit. Plas. Hi baby, where you from? Atachi. Nuk se po në vlog. Qifsha rob në pje. Motor qime, qifsha rob në pje. Këtë pështymen e ke dhi muhabetin e qive rob telefonin. Qifsha. Që ke kap pështymen kështu? Qi motrën pjell. E u rregjën infermerore. Po pse më është mos na kthesh dyshim. Pse na iku kështu ekrani mi kare? Pse u arsu? Kujtë A na shihni ju neve? pështyma këtit. A na shihni? E urej femrën, e urej femrën se mos na kthehet ky mër. Hm? Mos kthehesh. A erdhi, erdhi, erdhi kare, erdhi Ha? ekran. Që kam me të prek moj kare. Urej femrën, urej femrën. Që jam me të prek me. Kështu të thojnë edhe femrat për meshur, pastaj do rini pa pirë. Po mirë me mirë, le që ashaj femrën, po ku ka si femna i kare, femna e ka beku zotit. Qa Që mund ka të jeni rob qime, jeni për të qi rob jeni. Po ju pjedh rob se futet shejtani në shishe. Kush Se shejtani se dim se kush është, ne se kena pa ndonjëherë ju e futet në shishe. u fut Po vetë jeni shejtani pjedh rob, se për pa ne. ja za rob qime se e mashtru pjedh motrë femna. Futet I bot vetë. skemën, a, i nxorrët pjedhin mrena në shishe, tak u fut ai dolet me stil, ju po ja mbyllët tapen. Pjedh rob se. Ashtu është Ata se historia. di ju, jeni pjedh rob se. Shifsha. Sa kam tall garë me nërë familje. Sa kam tall garë. Po fut vetë, thot shejtani në shishe. Qarë qi. Do kërcejmë sot Flori Selam, do të qihet neri familjes, do të tonë pjellin. Isha sot si lavir, a ke marrë rroba, se i qie rob ti ma ke son, mi pa rroba një javë. Mirë më pari kari, se më dhimë se të leku, s'kam jam pa buks. Coca-Cola? Yes. Si? Hajde tu ke baba dhe tira, s'ka më shatë. Hajde, biri. Hong zemër, biri babs. I hong sha mamin pjell. Coca-Cola, Coca-Cola, si? Uno, uno. O amigo, Thank you. o amigo. O sha babe keni mërka, edhe pse ju kam lënë pak mas dore një rrit vari garin. Kiss, kiss, kiss. Ha? Kiss para people. Okej, kiss, ha. People. A kiss. Është nëna ju me mosh. E, questo è la baby Leo, my Leo, son, Leo, 11 years 12, 12 years. Tua, 12, eh? Tua, uno, due, anza. Ah, yeah. Che lanz, che lanz, sì, how old are you? You are 12. 14, që nga ma i madh ky. Jo më se gjinje se kaq është Leo. E rëp shtëpia ka karin që rëp që qim pjell më shu kari. Sa fut karin pjell se. Rrisi i qot kari se di si u qut je kupilje me stil. Ku ju çomë është le nam? Po me ne familje një më të gjithë që bisha me dorë darë se ka vullia shtëpisë. E rëp shtëpi ka pas punu fatorin fugonash, i shifsha pjell i bisha me dorë fugon, a kupton? Edhe e darë se na për pësërgile. Qa kare? O amigo, tu Coca-Cola. Sa Coca-Cola. boda Coca-Cola, sa e si, si. Rrisi i qot kari rëp ta fut në pjell qaj. Rrisi jam për të Hajde pjell. Hajde pyete baba. Mirë jam. Qisha mami. Se sa i mirë është. Për pak ka qenë të dalë si pjell. Është i bukur shumë. Ha? Me nërë familje i bisha me dorë, kam qenë 11 vjeç, 12 vjeç sa më i mend, i bisha me dorë ka avullia, ke shtëpia dërsha ka avullia. I bisha në fugan ku ka pas qenë fatorin, i bisha në fugan, sa herë kam pas dhe, pra në vite herë, thotë mua i pronori fugoni, pse vjen era keqe. Pra dërsha na për fugan. My friend, you follow me? Yes. Name, name, name. Follow. Pet, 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 pet. Skrito, mër, skrito. Po skrito, mër. Pret. After. Follow me. Follow. Okej. Bani followers ti. Bani follower, bani sa është mosha juj. Hale, bani një 10 followers që na. Sa i vogël. Bani një follower. Po më ja shi pidhën e nanës Follow ti. me, please. Bon dhe, po viva Saki? Yes. Kush e di qa motra mund të ketë ky, shia motra. Si. Kush e di qa motra mund të ketë ky, ja hash mundin motrës ti. 300 mil. Ah. 300 mil. Bueno. Mira este. E, kush e di qa motra mund të ketë ky, ja hon kësha, po le mo kush di qa nana mund të ketë, shia rëp. A, mund të ketë tipar të tuja, byll, super byll, ajo. Duket A, shi sa i bukur më kopili, kush di qa nana mund të ketë, ja hon kësha pidhën e nanës. I tha mund t'jep vam, bëja nanës tane muhabetin ta shi. De Ja hon Albania. kësha pidhën e nanës vetë ma shpërthe kari, kush di s'mund t'jetë nana vetë mami, po më pidhin ngushtë. Qa rokar? Ku ka pidh ngush më rokar? Po si s'ka pidh ngushtë, shiva ata kolumbiane kishe pidhën ngushtë me nërë familje. No. Por edhe kurve dhe Si pidh ishte, ngushtë. si ishte e eksitume me ty, aq. Ah? Si ishte e eksitume. Oh amico, questa è la tua Coca-Cola, questa qua è bicicletta, Shi më kopili me bicikletë molla. A qa me bicikletë? A qa me bicikletë se merr telefonin. Merr scooter. Merr telefonin kopili. Que va, es de su país, Albania. Ja mor scooterin. Jo se merr telefonin, jam kopili rëp. My friend, you follow me. Ok, after, yes. After. Una Coca-Cola për tua. Una Coca-Cola për tua. Thyni faleminderit gjatë Gjivarit. Thank you. Gracias. Muchas gracias, muchas gracias. Una Coca-Cola për tu. Uj hong qa mamit e dyve. Mucho respekto. Jo, qa mama është mund kena. Llogarit 14 vjeç, qa mami mund ketë. Llogarit se më qenë djalyt 12 vjeç. 38, 40 vjeç. Edhe për shemb djalyt që qa mami ka, to hong qa pjellin dy jonë. Ahí, el rubio, el rubio. Kush na ka i natë? Aquí, aquí abajo, abajo. Aquí, aquí, este. Si, este, më po pres se ka ik mesazhi, ka se janë 13.000 vet live. Kur pjell. Otra, otra. A shiva pa më pjell, po rri se. Yo. A nga kari. Jo follower tua, jo follower tua, okay? Thank you. Jo follower. Bjerë dhe motrën që thot, bëj vjesh të dalem në live. Así no, al menos un fan. Bjerë dhe motrën që të hangë shapjellin e motrës. Bye. Ok, mucho respect. Ti tash, hajde që shiva pa, mucho respect, hajde. Big respect. Am shumë pjellë sa pa, hajde. Bueno, ragazzo, për sa e pa që shif sharap kopil. Pjellë rëp, se ju na shani, po zini me shaj shif, më shiva rëp dhe ju. Eres un famoso. Pjellë. Na keni shaj, na keni telendisë, rëp shima, pjellë rëp, sham keni ba me smunje koge. Shif sharap, pjellë, ta epi famë ta zeri pronë. Marr telefon në punë, atë. Merë edhe kari mbyll. E, u qu. Он опять пришел. Eke, dili jashtë, dili jashtë, dili jashtë, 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 go, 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 se të qiva rëp. Go! Он говорит, Go. Për isha martu më për letra, isha martu së ma kari mu, me zyshen. O martu me bëllëshim për letra. Me rëp shtëpi vdek familja për qit kafe, e pifsha për atë fundit, me bëllëshim isha martu për letra. Ja si kari. Na kari mu shumë. Qatë, pyllë, kjo pjellë shoku, pjellë i ri, me ta rënqjeth kari. उनको करता तो वो भी बिठाओ वो आए ना मेरे यार Qa më hotrëm.